Top 20 Christian Songs. 20 hitet më të mira të muzikës së krishterë vijnë për ju çdo fundjavë në valët e Radio Emanuel. Top 20. Dëgjo muzikë, jeto një jetë me frymësim. Rikthehemi në studio me njërin pas hapësirës së parë muzikore që startonte programin në ditën e sotme dhe në hyrje të puntatës për sot unë kam prezantuar shkurtimisht të ftuarin që do të kemi në këto momente, Kevin nga Oregoni, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i cili do të ndajë me ne më tepër nga eksperienca e tij. Përshëndetje, mirë se keni ardhur së bashku me Kristianën, e cila edhe do të përkthej për ne sot. Faleminderit që na ftuat. Kevin, në fakt, përpara se të ndalemi tek historia apo historitë e udhëtimit tënd, mund të ndash diçka më tepër me dëgjuesit tan rreth vetes, kush është Kevin, nga vjen dhe nga ana tjetër si nisi pasioni yt për udhëtimet. Yes, sure. First, thank you for having me. It's always an honor when Së pari faleminderit që më ftuat. Është gjithmonë një nder. when people find you interesting enough to ask you questions. Është gjithmonë një nder kur për njerëzit jem mjaftueshëm interesant sa duan që të pyesin. So I am an American from as you mentioned, Oregon, the west coast of the United States. Jam një Amerikan nga Oregoni, nga një vend perëndimor i Shteteve të Bashkuara. And as for where my passion for travel began, I suppose it was there from the beginning. I was born in Bangkok, Thailand. Dhe për sa i përket fillimit të pasionit tim për udhëtimin, fillovi që në momentin që linda, sepse kam lindur në Bangkok të Tajlandës. And my parents are travelers. They traveled, my father doing mission work, and I was born also in that context. Dhe prindrit tim janë udhëtar, janë udhëtues. Së pari timat ka qenë misionar dhe unë linda në gjatë pjesës së misionit të tyre. And my first trip independently was as a 19-year-old. I grabbed my backpack and I spent 3 months traveling around, backpacking around China. Dhe udhëtimi im i parë ka qenë kur isha 19 vjet. Mora çantën e shpinës dhe u largova dhe qëndrova 3 muaj në Kinë duke udhëtuar nëpër malet e Kinës. So I've always had a strong intuition to see other places, experience, and to absorb what I can from other cultures and other people. Edhe gjithmonë kam pasur këtë intuit për të vizituar vende të reja, për të mësuar prej kulturave të vendeve të reja dhe njerëzve. Shumë interesante në fakt, edhe me historinë që sapo tregove, fillesat e tua ka kuptime gjitha përse ti je duke udhëtuar dhe je kaq apasionuar mbas udhëtimit. Prandaj mund të ndash diçka më tepër se çfarë të ka shtyrë të nisësh këtë udhëtim tashmë prej më shumë se 6 vitesh, me autobusin tënd dhe si ka ndikuar e gjitha kjo në mënyrën se si ti e sheh jetën sot, realitetin me cilin njerëz të ndryshëm në mbar botën përballen. Well, first, I don't think anybody really intends to go out on a 6.5+ year journey in a car. That's more chance. Së pari të sqarojmë që jo të gjithë njerëzit kanë këtë pretendim që do hipin makinën dhe do kalojnë 6 vjet e gjysmë duke udhëtuar, është thjesht pjesë e shansit. The original inspiration would have been Che Guevara wrote a book from before he became a revolutionary. He drove his motorcycle from Argentina up to the northern part of South America. Një nga frymëzimet time të para, mbas se ka qenë leximi rreth Che Guevarës, përpara se Che Guevara të beshte një revolucionist, ai mori motorin e vet dhe udhëtovi nga Argentina në një pjesë tjetër të Amerikës Jugore. So he wrote a book about that experience, and that was turned into a movie around 2010.
Ai shkruajti një libër mbi Che Guevara shkruajti një libër mbi këtë eksperiencë dhe më pas u kthye ky libër në një film që u publikua në vitin 2010. So I saw that and I thought, well, I want to take a motorcycle up the west coast of South America. Dhe unë e pash këtë dokumentar dhe thash, okay, dua të shkoj me motor në pjesën perëndimore të Amerikës së Jugut. And so that eventually resulted in me driving a old Volkswagen down to get from the United States to get to the west coast of South America. Dhe më pas kjo ide u shndërua në të blerit të këtij autobusi të vjetër dhe ishte fillimi i udhëtimit tim në pjesën perëndimore të Amerikës së Jugut. Në fakt, Kevin, gjatë bisedës sot në studio ne do të ndalemi tek disa nga udhëtimet e tua më të veçanta, por le ndalemi së pari tek Amerika e Jugut. Gjatë këtij udhëtimi, cilat kanë qenë ato momente apo edhe historitë më të forta që ende i mban mend dhe nga ana tjetër të përcjellin gjithmonë edhe tepër emocion kur i kujton? Yes, I would say what sticks with me the strongest was my experience in Peru. Ajo që ka qëndruar me mua si eksperiencë më gjatë është eksperjenca time në Peru. I think it was the first time where I really started to see how much existed in the world, particularly in the Americas prior to the arrival of Europeans. Sepse ishte vendi ku pash se sa shumë kishte qenë atje në ekzistencë shumë më përpara se sa evropianët të vinin nëpër Amerikat e Jugut dhe të Veriut. We grew up in the US with this idea, incorrectly, I don't think intentionally taught. Në Shtetet e Bashkuara, të gjithë jemi rritur me këtë ide që mbase edhe nuk na është mësuar qëllimshmërisht. That somehow the Americas were empty or did not have a lot happening. Dhe ideja është që na është mësuar që Amerikat ishin bosh dhe nuk ishte shumë jetë përpara se të vinin evropianët. And you go to Peru and you start to see that there was very sophisticated, plentiful, vibrant culture was there, were growing and developing for thousands of years. Dhe kur shkova në Peru, kuptova që kultura e sofistikuar, jeta e kultivuar nga njerëzit e atij vendi kishte qenë atje për 1000 vjet ose më shumë, për mijëra vite. So not necessarily a story, but definitely a moment of great importance during my trip. Kështu që mbase nuk është një histori specifike, por është një moment shumë i rëndësishëm gjatë udhëtimit tim. Më vjen mirë, edhe ne në një farë mënyrë jemi duke udhëtuar me historitë që Kevin është duke ndarë, prandaj le të ndalemi pak tek udhëtimet e tua në Evropë, cilat vendet kanë lënë më tepër mbresa. Çfarë e bën për ty Evropën një eksperiencë të veçantë, edhe mbi të gjitha për një udhëtar afatgjatë sikurse ti je tashmë? So my arrival in Europe was the first time I'd ever been in Europe, and of course I was very impressed. Era kur arrita në Evropë ishte era time e parë në Evropë dhe patjetër u impresionova shumë. How much history is present in life is just something that we don't have in the United States. Dhe prezenca e historisë, sa shumë histori ka Evropa, është diçka që nuk e shohim në Shtetet e Bashkuara. So I immediately fell in love with that aspect of being in Europe. Kështu që në fillim më pëlqevi kaq shumë ky aspekt I të qenit në Evropë. And I think furthermore, I also love the balance of Europe in a way that doesn't exist in the United States. Më pëlqen gjithashtu ajo jeta e balancuar e Evropës që nuk ekziston në Shtetet e Bashkuara.
yeah, the well, I'm not sure how to keep going on that. Can we? Yeah, that was good. Yeah. Në fakt, unë e përmenda edhe më herët, edhe ju jeni duke e prezantuar për gjatë bisedës në ditën e sotme udhëtimin tënd në Afrikën e Jugut, në Evropë, duke ndarë edhe ato eksperiencat e tua në këto vende, por gjithashtu ke kaluar edhe në Afrikën Veriore dhe atë Perëndimore. Si ka qenë kjo aventurë për ty, qoftë nga kultura, njerëzit, por edhe sfidat që ke hasur gjatë këtyre udhëtimeve? Yes, I think what traveling does is it challenges you in your beliefs of how you think the world should work and is. A mendoj që udhëtimi shpesh ajo çka bën është të sfidon besimet e tua mbi mënyrën se si ti e sheh botën dhe mënyra se si bota duhet funksionoj. And I would say North Africa is still very familiar to Europe. I mean, North Africa was the interaction between North Africa and Europe was part of is thousands of years of culture. It's inseparable, really. Dhe kur vjen fjala për Afrikën Veriore, Afrika Veriore është shumë e ngjashme me Evropën, sepse për qindra vite Afrika e Veriore dhe Evropa kanë pasur kontakt me njëra tjetrën dhe kanë qenë pjesë e jetëve të njëra tjetrës. So it's all still very familiar, and then you think, oh, I've 6 years traveling, I've seen enough, I'm not going to be shocked. Dhe është pjesë e ngjashme, aq e ngjashme me ato që kam parë deri tani, kështu që është e lehtë që të thuash, "Oh, kam 6 vjet që udhëtoj, kam parë të gjitha." And then you arrive in West Africa and the world is entirely different. Dhe arrin në Afrikën Perëndimore dhe bota ndryshon komplet. And this was surely a challenge for me, and one that I wasn't prepared to rise to at the time, actually. Dhe kjo është një sfidë e madhe për mua dhe një sfidë të cilën në atë kohë nuk isha gati që ta ballafaqoja. Yeah, I found myself not adapting well, and my original intention was to actually drive through West Africa, and because of that, because I wasn't doing well, I made the decision to turn around, which was very difficult for me. It's not something that I wanted to do, but I also feel like if you can't travel and be respectful and participate in what you're seeing, then for me, I'm not going to be having the experience I want, and I'm not going to be representing well the people or where I come from, Americans. E gjitha veten një sfidë të madhe në Afrikën Perëndimore, edhe pse qëllimi ishte që të shkoja deri në jug, mu desh që të merrja vendimin për shkak të ndryshimit kaq të madh të kulturës që të rikthehesha në veri. Dhe nga njëherë është e rëndësishme që të pranosh që udhëtimi tim ka ndryshuar dhe të pranosh sfidën që nuk je gati për ta ballafaquar dhe të lëvizësh, të vazhdosh të ecësh. So, yeah, that was a challenge, and I looked at it. It's not always about my goal is not about visiting a certain place or taking a certain route. Kjo është një sfidë dhe qëllimi tim që në fillim nuk është që të shkoj në një vend të caktuar dhe të marr një rrugë të caktuar. It's about learning and exchange, and I hope I wasn't prepared at that time. I'm hoping that I'm going to make another attempt from the east side of Africa, and hopefully will be hopefully my travels and time sense will prepare me in a better way for
being a better guest. Nuk isha I përgatitur radhën e kaluar, por qëllimi I udhëtimit tim asnjë nuk është destinacioni, sesa që është sjellja e mësimi ndërsjellët mes kulturave dhe eksperienca mes njerëzve që takoj. Kështu që do përpiqem që të udhëtoj prap në Afrikë, por këtë radhë nga ana lindore, me shpresën që eksperienca që do kem përpara se të arrijë në anën lindore të Afrikës të më ketë përgatitur për ta përqafuar kulturën më lehtë këtë radhë. Më vjen mirë. Ne do të vazhdojmë të zbulojmë edhe më tepër nga Kevin, nga udhëtimet e tij, nga gjithçka që ka mësuar prej tyre dhe mbi të gjitha rikthehet për herë të dytë në mos gaboj në vendin tonë në Shqipëri, prandaj do të ndaj më tepër edhe nga kjo eksperiencë, por në këto momente shkëputemi për të ndjekur shkurtimisht këngën Dashuri e Perëndis kënduar nga Gloria Nure. Dashuri e Perëndis asnjëherë nuk ka kufi, është e derdhur tek çdo njeri. Kjo e madhe dashuri dhënë përmes spirit të tij për të na çuar në liri. Vetëm zemra po të hap, dashuri e tij do të vi dhe shpejt jeta ime do jetë e tij. Dorën unë t'i zgjas atij, haj më merr me dëmshuri, dashuri e tij nuk ka kufi. Dashuri e Perëndis asnjëherë nuk ka kufi, është e derdhur tek çdo njeri. Kjo e madhe dashuri dhënë përmes spirit të tij për të na çuar në liri. Vetëm zemra po të hap, dashuri e tij do të vi dhe shpejt jeta ime do jetë e tij. Dorën unë t'i zgjas atij, haj më merr me dëmshuri, dashuri e tij nuk ka kufi. Dashuri e tij nuk ka kufi. Rikthehemi sërish në studio për të vazhduar bisedën në ditën e sotme me Kevin, së bashku me Kristianën, e cila është duke e përkthyer për të gjithë ne në ditën e sotme, ku Kevin është duke ndarë më shumë nga eksperienca e tij e udhëtimit, tashmë mbi 6 vjet e gjysmë, duke udhëtuar në vende të ndryshme në Amerikë, Evropë, por dhe në Afrikë. Pas kaq shumë viteve në lëvizje, Kevin duhet të të pyes se çfarë mban ende atë gjallë dëshirën për të udhëtuar në gjithë botën dhe për të vazhduar edhe më tej. This one is easy, and to do this for 6.5 years, Kjo është e lehtë për mua dhe vetë fakti që e kam bërë për 6 vite e gjysmë, it's not enough just to see physical things, nuk është e mjaftueshme thjesht që të shohësh gjëra fizike, but it's the people that really keep me going. por janë njerëzit ata që më mbajnë të gjallë dëshirën për të vazhduar. Yeah, it's the interactions with others Janë marrëdhëniet e ndërsjellta mes njerëzve that allow me to honestly become a better person që më lejojnë mua që të bëhem një njeri më I mirë. and get to learn. I think my passion comes from my interest Mendoj dhe
më bën që të mësoj. Mendoj që pasioni tim fillon si fillim nga interesi tim. in how other people see and organize the world. Se si njerëzit e shohin dhe e vënë në rregull e organizojnë botën. So, yeah. Në fakt, unë e përmenda shkurtimisht edhe më herët, ti rikthehesh në Shqipëri, ke qenë këtu rreth gati një vit e gjysmë më parë. Prandaj dua të të pyes se çfarë kujton nga vizita jote e parë dhe pse vendose të rikthehesh përsëri këtu. Yes, I returned to Albania because of the people. Jam rikthyer në Shqipëri për shkak të njerëzve. And also the amazing nature. Edhe gjithashtu për shkak të natyrës së bukur. But first, one of importance was being here in Korçë. I was here for 1 month. Po diçka e rëndësishme, një vit e gjysmë më përpara isha në Korçë për 1 muaj. And getting to participate in a small community here. Edhe fakti që u përfshiva në një komunitet të vogël këtu. That really helped me become a more like open, accepting person. Më ndihmoi që të isha njëri më i pranueshëm, më i hapur. Yeah, and there's nothing. I don't think you can ask for more than that. Dhe mendoj që s'mund të kërkosh më tepër se kaq. Dua të të pyes edhe në lidhje me atë që jam e sigurt ti e quan mikun tënd më të mirë, pse pikërisht një autobus Volkswagen? Çfarë bën atë ndoshta partnerin tënd ideal të udhëtimit dhe si e ke shndruar ti në një shtëpi të vërtet me rrota, sepse ai është kudo me ty. Është ajo. Ajo. Po. Ke të drejtë, Kristiana. Yeah, I'm not sure ideal is the best word to describe the Volkswagen bus. Nuk mendoj që fjala ideale është fjala më e përshtatshme për të përshkruar një autobus Volkswagen. It's actually a very difficult vehicle to travel with. Në fakt është një vetur shumë e vështirë për të udhëtuar. But as a choice, it is important as a symbol. Por si si simbol, vendimi tim është i rëndësishëm për atë çka simbolizon. Which is recognizable around the world. Njihet në gjithë botën. It says something. I think it's indistinguishable from some sense of freedom. Dhe është shumë i lidhet shumë me konceptin e lirisë. And so it serves not only as a symbol but also an entry to conversation with people. Dhe nuk është thjesht një simbol i lirisë i një udhëtari, por gjithashtu është një pjesë shumë e rëndësishme e bisedave që kam mes njerëzve. And so in that sense it really is ideal because Kështu që në këtë aspekt patjetër është ideal si automjet. Because meeting the people is such a high priority in my travel. Sepse për mua të takuarit e njerëzve është një prioritet shumë i madh i udhëtimit. Do të shkëputemi shkurtimisht për ndjekur një tjetër këngë dhe rikthehemi në studio me Kevin për të zbuluar më tepër në përfundim të kësaj bisede mbi destinacionet e tij të radhës, çfarë dëshiron të vizitojë dhe cilat janë planet e tij, por shkëputemi për të dëgjuar këngën çmik në është Jezus Krishti kënduar nga Petrina Kalaveshi. Çmik na është Jezus Krishti, në çdo rast ai na mbrojt. Shprivilegjti shpijen Zoti, çdo gjë që zemra na lëndon. O, çgësim shumë e largojmë, o, ç'mundim e heqim kot, vetëm se s'ja bëjmë të njohur, me lutjen tonë të madhit Zot. Kemi nga sjellë dhe mundime,
zi si njerëzia, nuk të mbet mi dhe një mik. Thuaja të gjitha Zoti, ai është miku më besnik. Thuaja të gjitha Zoti, ai Shmik në është Jezus Krishti, është kjo këngë që na rikthen në studio në programit Muzikë Plus për të vazhduar dhe në këtë momente bisede në ditën e sotme me Kevin dhe dua të pyes në këtë momente në lidhje me destinacionet e radhës që ti dëshiron të vizitosh, të eksplorosh më tepër dhe pse jo të vazhdosh misionin tënd për të parë thuajse gjithë botën, ai sa mundesh. Well, it's a very good question. It's a very small ambition. It's only the rest of the continents of Asia and Africa. Është një pyetje shumë e mirë. Ambisja nuk është shumë e madhe sepse është thjesht një pjesë që më ka mbetur e kontinentit të Azisë. So more specifically, the next steps will be traveling to Greece and then onwards to Turkey. And Më specifikisht do udhëtoj udhëtimi i radhës është në Greqi dhe më pas në Turqi. and then from Turkey, things get a little more difficult logistically. Dhe më pas kur të arri në Turqi, gjërat vështirësohen pak nga ana logjistike. So in this kind of trip, you have to be very flexible and take the path of the most likely to have success. Edhe në këtë udhëtim është shumë e rëndësishëm që të jesh njëri fleksibël dhe të marrësh udhën që do jetë më e sigurta që ti do kesh sukses. Më vjen mirë. Për gjitha këto destinacione që dëshiron të vizitosh, një ndërtoj edhe Greqia shumë pranë nesh. Edhe jam e sigurt që ka shumë për të parë dhe për të ofruar Greqia. Në përfundim të bisedës sonë në studio në këtë moment, cili do të ishte një mesazh për gjithë të rinj që janë duke na ndjekur dhe pse ata duhet për gjithë ata që kanë pasion në udhëtimin duhet ta ndjekin këtë dëshirë edhe ta marrin si shembull edhe historinë tënde. Yeah, I think two things come to mind. Dy gjëra më vijnë në mendje. The first E para is to be open. është të qeni të hapur. And that one might be self-selecting. Dhe varet kjo nga personaliteti, nga njeriu, sa i hapur je. Yeah, for anybody who's thinking to travel. Për çdo njeri që do të udhëtoj, duhet të jetë i hapur. And I think the second one Dhe e dyta, is maybe less obvious. mbase është më pak e spikatur. And that's that you need less than you think. Dhe është që nuk të duen shumë më pak gjëra se që mendon. When people see what I'm doing, I think they typically they wonder how. Shpeshherë kur njerëzit shohin atë që po bëj, më pyesin ose mendojnë si po ja del. And a part of it is money, Një pjesë është ana monetare, parat, but also an essential part of it is trading por një pjesë tjetër shumë e rëndësishme është ky shkëmbimi, comfort for opportunity. shkëmbimi i rehatis për një mundësi. Unë të falenderoj Kevin vërtet shumë për gjithçka që ndave në ditën e sotme dhe të uroj shumë bekime dhe suksese në udhëtimet e tua. Thank you. Thank you. Kristiana, të falenderoj gjithashtu edhe ty për gjithë përkthimin, ishte kënaqësi të ishim së bashku në ditën e sotme. Ne këtu përfundojmë bisedën në studio dhe shkëputemi për të ndjekur një tjetër hapësirë muzikore, vjen kënga Për ulem, kënduar nga Kisha Ungjillore, Libonik Maliq, bashkë rikthehemi vetëm pas pak miq.